Dhe ne do ta arrijmë këtë, sepse e kemi arritur në këshillat bashkiakë dhe do ta arrijmë edhe në Parlament. Ky që del sot kundër këtu, është kundër barazisë gjinore në Republikën e Shqipërisë. Ky është kundër grave në Parlament, ky është kundër grave në këshilla bashkiakë. Sa i përket sa i përket namuzit, Zoti Balliu, mos flisni o nga vendi. namuzqar, Zoti ngreje Balliu. kokën, sa mos e di. Pushoti. E kam me atë. Zoti Balliu, mos pengoni Ngreje kokën folësin. namuzqar. Ngreje kokën o Sali, ngreje kokën. Ju tërheq vëmendje sipas rregullores nenit sa i 64, përket- zoti Balliu. Sa i përket përkatësisë së shumëfishtë. Gënjeve, se nuk ka të bëjë fare, dhe ne e kemi rregulluar bazuar në parimet e ligjit të antidiskriminimit. Po ti je një gënjeshtar, sepse ti nuk e di fare dhe nuk ka përkatësi të shumëfishtë gjinore. Por motra dhe vëllezër, motra dhe vëllezër, burra dhe gra të këtij vendi. Përkatësia e shumëfishtë është është kur kur un jam un jam një vajzë e dhunuar, jam një vajzë e abuzuar seksualisht, jam një vajzë rome, jam një vajzë që jetoj në një lagje periferike dhe përkatësia e shumëfishtë e imja është që më kanë rënë mbi supet e familjes time të gjitha këto halle. Dhe dhe kjo është përkatësia e shumëfishtë. Por namusqar, burracak, të cilët kështu është e shkruar sepse është e referuar sipas ligjit që ke votuar zotrote. Lexoje, lexoje. E themi shumë qartë, përkatësi e shumëfishtë sipas përcaktimeve në ligjin për antidiskriminimin. Prandaj, zoti kryetar i Kuvendit, unë ju mirëkuptoj që ju nuk e nuk e përballoni dot, po unë ju them të drejtën, këtë gjë që këtu ndodh unë nuk e pranoj dot. Kur flet dikush nga këta, asnjëri prej nesh nuk flet. Kurse është njëri, janë dy këtu që lehin, se unë të cilët, të cilët, të cilët nuk e pranoj dot. Nuk e jo, po patjetër, patjetër, sepse, sepse, sepse këtu o vihet një rregull, dhe ua kam thënë 100 herë, këtu o vihet një rregull, kur flasim ne, flasim ne, dhe kur flisni ju, flisni ju. Tani, sa i përket kalendarit, sepse kalendari për ne është më i rëndësishmi. Ka kalendari është më i rëndësishmi. Ti ta tregoj unë sepse e, por mos bëj atë zhurmën që bën nëpër studio. Tani, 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 sa i përket e, buxhetit. Zonja zotëri ju a tham, ky është buxheti më i madh në historinë e vendit. Sa për ta krahasuar, se ju matematikën e keni nga ish kryetari, jo nga ky, po dhe ky tre herë më i madh zotrote ky buxheti se buxheti që le ti kur ike. 8.9 miliard euro që ti nuk e imagjinoje dot. Tani për çfarë do votoni kundër ju se dëgjova njërin? Për çfarë do votoni kundër? Do votoni kundër 130 milion euro për rimbursimin e medikamenteve. Pra ato do votoni kundër. Do votoni kundër 100 milion euro të tjera shtesë te, bu te buxheti i pensionit. Pra ato do votoni kundër. Shko thuaja gjyshes tënde. Thuaj, gjyshe, jam kundër rritjes pensionit tënd. Guxo dhe thuaja pen, thuaja gjyshes. Për çfarë do votosh ti kundër? Për çfarë? 820 milion euro buxheti i Ministrisë së Shëndetësisë si asnjëherë tjetër në historinë e këtij vendi. Pra atë do votoni kundër. Dilni dhe përtisni për ditë. Duam ilaçet e onkologjikut. Votojeni pra buxhetin sepse e kemi e kemi dyfishuar. Për çfarë do votoni ju kundër? Ju që u asnjëherë në historinë e këtij vendi nuk e keni dashur atdheun tuaj dhe jo e kam për atë. Sepse e keni tradhtuar, e keni tradhtuar sa herë ju është dhënë. O, pranaj të, pranaj të paguan ty për duartrokitje se vetë e di ai. Se unë flas për atë, ti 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 e kupton kur del nga salla. 580 milion euro buxheti i mbrojtjes. 580 milion euro ose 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 10 herë më i madh se sa buxheti i mbrojtjes kur ikët ju nga ky vend, nga qeverisja e vendit. Prandaj, prandaj ftesa jonë është ftesa jonë është që të votoni buxhetin, pavarësisht se ka një rregull të pashkruar në politikë që nëse ka dy gjëra për të cilat ndahet mazhoranca me qeverinë është që opozita voton kundër buxhetit dhe opozita voton kundër uh, përbërjes së qeverisë. Dhe se mu kujtua dhe për t'u kthyer për t'i vënë kapakun kësaj historisë së ligjit për barazinë gjinore, unë e di që Saliu i ka i urren gratë, nuk i do t'i ketë në politikë, por nëse do të kishit minimumin, nëse do të kishit minimumin, në minimumin e sinqeritetit përballë njerëzve, përballë atyre, edhe se përmende këtu dhe komunitetet gënjeshtar. Po jo, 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 fare, fare, fare. Komunitetet i kishim në Kuvend, komunitetet i kishim në Kuvend. Të mbarojë fjalinë. Një minimum, kishit propozuar qoftë dhe një propozim. Asnjë propozim nga ana juaj. Asnjë propozim, asnjë propozim, asnjë amendament nga ana juaj, se këtu në për këtu në parlament bërtisni kurse nëpër tavolina na thoni jemi dakord, po s'kemi çfarë bëjmë. Faleminderit. Faleminderit zoti Balla. Jo, nuk ka, nuk ka diskutim tani sepse jemi Uluni t'jua sqaroj. Uluni ta sqarojmë. Uluni ta sqarojmë. Ta sqarojmë. Ta sqarojmë pra, ulu. Nuk ia jap dot për replikë pa mbaruar fjalën. Dakord? Okej, faleminderit. Tani, në bazë të nenit 64 të Rregullores, zoti Klevis Balliu mori masën “Tërheqje vëmendjeje”. Për shkak të përsëritjes së thyerjes së Rregullores, zoti Klevis Balliu merr masën “Vërejtje”, neni 64/1. Nas, masën e tërheqjes së vëmendjes, sipas nenit 64, e merr edhe zoti Gent Strazimiri dhe zoti Flamur Noka. Shumë faleminderit! Fjala për zotin Sali Berisha, replikë 2 minuta. Dakord. Ju lutem, mos flisni nga vendi dhe lejoni të tjerët të mbajnë fjalën. Hedh poshtë me përçmim trillimin e parafolësit, sepse në fjalën time nuk kam fyer dhe nuk fyej asnjë ambasador, as përfaqësues të huaj, por i kam kërkuar zotërisë së tij t'u paraqesë shqiptarëve, meqenëse i ka lejuar vetes të ndërhyjë në procedurën e brendshme të Parlamentit, dhe këtu s'ka të keq, t'u paraqesë shqiptarëve cila direktivë europiane bën fjalë për përkatësi të shumëfishtë gjinore, për gjini me diversitet të gjerë. Kjo e para. Së dyti, nuk ka njeri që respekton më shumë ambasadorët se unë, por dua më shumë vendin tim dhe kombin tim. Kur një ambasador, kur një ambasador dilte në krah të Saimir Tahirit në kulmin e kanabizimit dhe bënte dhe lavdonte policinë për punën e jashtëzakonshme të Tahirit në luftën kundër drogës, sigurisht mbështeste themelimin dhe krijimin e narkoshtetit dhe unë s'mund të mos e denoncoja atë. Kur një ambasador blinte vilën me 4300 euro metrin katror aty ku ishte 1300 metër, natyrisht nuk mund të mos e denoncoja atë si hajdute dhe e faktoj. Ai denoncim i shërbeu Komisionit Europian dhe përgjegjësi i Ollafit, që u korruptua prej Vllahices, la detyrën dhe bëri dhe burg. Pra, Vetëm fjalinë, mbaroni fjalinë. Mbrojnë interesa personale. Kështu që unë as i kam lejuar, s'i lejoj vetes të fyej një ambasador, por do mbroj dhe kam mbrojtur në mënyrë të palëkundur interesin e shqiptarëve, interesin e vendit tim. Faleminderit, zoti Berisha. Tani procedura e miratimit të kalendarit është shumë e.